Zona gjyqtare unë kam një kërkesë për përjashtimin tuaj, jashtë shqiptimit sa qështu, kërkesë si dhe në kamëshme, për mbajtën e cilës për ja u drejtojë. Sigurisht, si pas ligjit, kopin dhe ja u drejtojë, një kopin e tjere dhe të dozojë se dhe një, dhe ajo i drejtojët kërkaj gjyqtare, cilë si pas ligjit ka drejt të hedhë në shatë për saktimin e gjyqtare për gjyqorët e kërkesë. Baza ligjore e kërkesës tim është 7.18.1 kodit procedurës penale. Me këtë përmbajtje. Në datën 1.2.2018, me kërkesë përgurisë parifikatës me edhi gjyqtore në Basan, ju gjyqtare i dushmali që keni vendosur të panoni kërkesën e përgurisë dhe të caktoni masën e sigurin të arrest në burë, për të mbëllu në premeja anditore. Pasi si pas letrave të përgurisë, a i dushot këtë kërë e vepën penale që përgurim dhe tjusë. Pa e shikuar në 1.228 kodit penale. Po kështu ju keni kërkuar, keni panuar dhe kërkesën e përgurisë për të shtuar kontrol në banesës të shtetës. Të dyja këto vendime, si pas vërësimit tim, janë marrë në kundërshtim flagrant me ligjin nga ana juaj, pasi kërkesat e përgurisë nuk janë nështruar shqyrtimit gjysorë. Probat e kërkimet e saj nuk janë studiuar nga ana juaj, duke e vënë atë në pozita fare gjykuese për çështjen, pasi në të vërtetë ajo praktikisht vetëm ka notarizuar, pra ju praktikisht keni notarizuar kërkesat e përgurisë, madje duke pasuruar në vendim rrethana të rënë të serviruara nga përgurisja e të pashqyrtuara e të paverifikuara për ju. E për cilat ne do të bëjmë kallëzim penal si për prokurorin ashtu edhe për ju për vepra penale që përdorin detyrë dhe falsifikimi të dokumenteve. Së pari, ju në kundërshtim me nënën 202 të kodit procedurës penale, keni miratuar kontrolin e banesës shtetasit të anditonë. Pa i kërkuar përgurisë të vërdetoj para jush eksistencën e të dhënave të besushme se anditoma pshenë banesën e ti prova materiale të vepër spenale ose sende që i përkasin vepër spenale të shpërdërim detyrës për cilat a i dyshohet të ketë kryer. Gjë që ju ka quar ju të zhvillon një seancë formale dhe të nxirë një vendim duke fotokopiuar apo riprodhuar fjalë për fjalë kërkesën e përgurisë, por duke ndryshuar asaj vetëm titullin nga kërkesën dhe lirë dhe në vend për emrit përgurorë si në vend emrit tuaj, si gjyqtar. Në kundërshtim të gramë kërkesat e nënë 202 atë kodit procedurës penale, ju zonë e gjyqtarë keni lejuar të kontrollohet banesa anditomës pa treguar provat materiale apo sendet që kërkohen nga kontrolli, duke lejuar kështu që nga ekzekutuesit e vendimit të abuzohet gjatë të masë sa të ushtrohet terror dhe dhunë mbi fëmijët e mitur dhe të gjithë familjen e tij. Në kundërshtim me kërkesat e nënë 206 kodit procedurës penale, ju zonë e gjyqtarë keni lejuar që kontrolli të kryhet për 3 orë 20. Megjithëse nuk ka pasur asnjë të dhënë se në banesën e anditomës gjendeshin prova materiale apo sende që i përkasin veprës penale apo më keq akoma të kishte të dhëna për një situatë urgjente kontrolli që e detyronte prokurorin që të shkelte orarin në kontrollin të përcaktuar në ligj. Me këto veprime kundërligjshme, ju zonë gjyqtari keni hapur rrugën policisë gjyqësore që në zbatim vendimit të ushtrojë kontroll në kundërshtim me ligjit, duke mos i dhënë kontrollorit vendimin e gjykatës për kontrollin e banesës dhe atë caktimit masës sigurimi sipas kërkesave të nënë 205 kodit procedurës penale dhe kërkesave të nënë 24B për njohjen me drejtat e tij dhe në shkrimin e procesit banesës sipas ligjit. Të pretendim e vërtetojmë me vendimin e gjykatës për lejin e kontrollit banesës shtetës anditomat datës 1.2.2018 në kërkesën e prokurisë drejtoi gjykatës për autorizimin e kontrollit banesës që dohet në fashikullin e gjykatës. Së dyti, ju zonja gjyqtare, vendimin e caktimit të masës sigurimit të arrest në burg për shtetësin Andi Toma e keni marrë pa e shqyrtuar dhe analizuar provat e paraqitura nga prokurori, pavarësisht se ato formalisht mund të jenë pasqyruar për procesin e seancës. Kjo përbetohet nga fakti saj se ju keni ndryshuar titullin e kërkesës prokurorisë duke kthyer vendim dhe nga emri prokurorës keni vënë emrin tuaj si gjyqtar. Pra keni kopjuar fjalë për fjalë kërkesën e prokurorës. Ma dhe nuk i keni hequr asnjë presje, asnjë fik, asnjë paragraf, asnjë renditje ndryshe, asnjë fjali ndryshe, asnjë gërm të paksuar apo të shtuar, çka e bën procesin pa rregull ligjor, pasi nuk keni realisht gjykim kërkesës për caktimin e masës sigurie. Vendimi juaj, kuptim në 205.1 C.Ç. Kodit procedurës penale është i pavlefshëm, pasi në vendim nuk ka të parashtruar shkaqet e posaçme dhe të dhënat që përhiqin masën e sigurisë. Nuk ke arsyetuar pa përshtatshmërinë e masave të tjera të sigurimit dhe domosdoshmëri e arrestit në burg si e vetëm e masë që mund të jepet nga anditomës, veprim shkelje flagrante në 230 kodit procedurës penale të bërë nga ju. Gjyqtari ka shku,
julësore që këta hargjën shku ashtë, sa kini pranuar pasive në të kini pretendimin falsë të prokurorë, sa Antti Toma ka rezik ike, duke pasiruar kështu në vendim, fakte të rejme dhe të papërtetë, që bëjnë vendimin tuaj falsë, e të marrë kundërshtime me emis 223 bëtë kodës procedurës penale. Julësore në gjyqtarë, pranoni pasive në të kini, pretendimin e prokurorë, sa Antti Toma mban ende funksione shtetërore që mund të bëja të kryjë të njëjtën vepër penale përsëri, ku në fakt Antti Toma për 6 gjendës është i papunë. Ju zonë gjyqtarë nuk i keni kërkuar prokurorës që të përfitoj këtë fakt. Dhe të vendosi nuk ka si provë tim. Që a bënë kërkesën falsë dhe vendimin në përmbajtë të vëna shtë falsinguar e që bjën vesh të kërkesën të dhe 228-30 kodit procedurës penale. Ju zonë gjyqtarë, në kërështime kërkesën të në 229 kodit procedurës penale. Keni edhe riprolluar, pa verifikim, kërkesën të prokurorës që deformon kuptimin e rrezik shmërisë shoqërore të të mbrojtur për me, duke pasiruar dhe thane që nuk i njegi që, ma bje shkoni e shlakë, sa të pretendoni sa Antti Toma ka rrezik shmëri teksuar shëqore, me gjithse në dosi nuk keni asi provë që e të ke qeni dënuar në parë, apo ke jetë me bimë e tendenca kriminale të dokumentuar si pas video e qështetit. Qëfar dokumenti keni kërkuar gjyqtarës, zonja gjyqtarë prokurorës që të pare kjesë për të vërtetuar personalitetin e Antti Tomës? Jo, vëdhën kaqë, por ju, thonin se rrezik shmëria, shëqore është aqë madhe, sa parashikon dënime burgim dhe 7 djetë. Pa mund të nga tregoni zonja i dush më liqin, se qëfar e mërikave si qëmërje shëgjërore dhe për penali që dënohet dhe 25 djetë me burgim, apo dhe në 35 djetë me burgim, apo me burgim për jeqin, pasi temin rëzik shmëri shumë e darë të gini zauruar me 7 djetën. Ju zonja gjyqtare, e një nështruar kërkesën e përgores, pasi verifikim profet, duke lejuar që të pretendohet dhe krye vetës penale pasi pasoni, nuk ka si konkluzion, se sa është vlera e dëmë që është shkaktuar shtetit. Ma dje shkoni dheri aty, sa i akuzonin ndërtusi dhe rrugës për vjevje, pa thënë se sa le kanë vjevë dhe sa është vlera e sa. Pretendimi absurdit prokurorës, se nga personat në netim, nuk është administruar si duhet shumë ato dhe investimi, interpretimi me dy kuptime i ti fakti, herë si dëmë dhe herë si keqë administrimi, pa pasur asjet dokument në dosje, të eksistencës e dëmët ekonomikë, e ka bërë kërkesën e prokurorës e dënim në gjukatës abuzit në përbjet keqin të vetimi, që gjenë pasurim si në kërkesën e prokurorës, ashtu dhe në dënim në gjukatës. Dhe zonë faqen 7-10 paragrafit fundit pika 3, ku thoni se gjukata në banë parasysh, pasojnë dhe dëmën shumë të lartë ekonomikë që është rreth 50 milion lek, e thoni rëmë të djetra 5 milion lek, që bimë dhe njëzit që që ka bonami, aqësa është vera investimi, që do të thonë, se si pasjush, asin lek nuk është hedhë në rrugë, dhe gjithë investimi është vjerë, është shua në shpi. Sigurisht që këtë fakti përënduar është falsë, sepse në vendimin për kontrolën e banesës, në përqës bane e kontrolën e këqyres e vëndin gjarës të rrugës, e këtë konstatonë fatmirësi, dhe është në mes të rrugës i 90% e punimeve janë kryer. Pasi nuk gjemi dot asnjë dokument apo atë kontrolli kontabël që të vërtetonin ndonjë qindar dëm ekonomik. Këto fakte që ndodhin në dosje. Dhe vendimin e juaj, zonja gjyqtare, na bindin ne se ju, duke mos zhvilluar gjykimin për caktimin e masës sigurimit të realisht, duke mos studuar dosjen e provave të CV-ve, e cila dhe kohë fizike nuk mjafton se janë 700 faqe. Nuk mund ta bëni, edhe të provë ta bëni, nuk mund ta arrini ta studioni. Keni parajgjuar çështën, keni dhënë një vendim kopje të kërkesës prokurorisë që për ne përbëjnë shkaqe të rëndësishme në anëshmërie, parashikuar në 17, pika një gërma e të kodit procedurës penale, që determinon përjashtimin tuaj në gjykimin sa qështë në objekt verifikimin e shtatimin të masë sigurim të arrest në burë për shtetës i në Antti Toma. Kjo dhe për faktin se si pas në 228 kodit procedurës penale. Ju, zonë e gjyqtarë, në këtë sens, kemi detyrimin, verifikoni ekzistencën e kusheve dhe kriterëve për cilat e vendosur dhe masë nga ana juaj, me pasoj dhe revokimin apo zëvëndësime e saj, po që në kushtet që ndodhemi, kur ju keni shkelur në mënyrë flagrante ligjit, ne nuk kemi, nuk gëzon të këne besimin se ju mund të apë bëni përndër, kështë përjashtimin të uaj. Nuk është përjë nga kushtet? Përjë që këtë në e zahë të bërë. Së kështë në përjë zahë të bërë? Nuk të bërë të bërë të bërë të Mas të shpallë të rëpishë kusë nuk e një kjusë. Folën për kërkesa për një vizion dhe kompetensë që ka shkë shkjera. Kërkesa për një vizion dhe kompetensë që ka shkë shkjera. Nuk e në kishë kërkesa për një prake në të parë. Tani që shpallë të rëpishë kusë, po. Po. Po një dhe një kërkesa.
venite a votare anche voi. Tani, binecuvântare, do, mă falni ce për shkak të johes në materialet e qeshjes, vetëm sot tani para një ore, nuk e kam kërkesën me shkrim, edhe unë jam plotësisht dakord me argumentet që jep që va kolegu im më parë, i qëndroj të gjitha arsytimet e që bëri kolegu dhe e ka shtruar, sikur ta kisha shtruar unë, por do të shtoja që edhe unë jam për përjashtimin tuaj nga trupi gjykuës për të shqyrtuar këtë çështje, duke shtuar argumenteve që bëri kolegu im se zënë kryetare, si kërkesën e prokurorit dhe pendimin e gjykatës kuhet që janë shkaktuar një dëm në fondeve publike në vlerën 5 miliard lek. Një absurditet ta mendosh dhe jo ta thuash në letra, një kohë që 5 miliard lek është gjithfonë. Por ka një akt ekspertimi që referohet kërkesa dhe vendimi i gjykatës, që dëmi shkaktuar sipas pjatë e ekspertimit zonja kryetare është 7 milion lek, 7 milion 209, pra 70 milion lek të vjetra. Dhe, ndërsa, garancia e punimeve 5% që kanë gjelur, që është akoma e pak konsumuar, dhe kjo garanci është për të riparuar dëmet që kanë ardhur deri në marrin përfundimtare të veprës së dorëzim, është 25 milion lek. 3 herë e gjysmën, 350% më e madhe se sa vlera e dëmit që ka përcaktuar ekspertë. Pra, të gjithë parashtrimi që bëhet në kërkesë, dhe në vendimin e dhënë nga gjykata që është copy-paste i kërkesës prokurorit, parashiten fakte që nuk janë përfeta, parashiten fakte të shtrënda, dhe cilat na bëjnë për mos besuar për trupi gjykuës se do të jetë objektiv verifikimin e masës arrestit në rastin konkret. Gjithashtu kam edhe një gjë tjetër. E parashtroj kolegu im, por duhet ta theksoj në mënyrë të veçantë për lejimin e kontrollit banesë. Vënia kryetare, ky procedim penal ka filluar në 11/4/2016. Pra, para rreth 2 vjetësh. Dhe janë bërë hetimet për 2 vjet me radhë, janë thirrë të gjithë personat, për më falin dhe njerë nuk është thirrë, por Recep Tarba është thirrë 2 herë nga prokurorja, ka dhënë shpjegimet e tij, është vënë në dispozicion sa herë ka dash, dhe është i rrezikshëm i madh se akuzohet për shpërdorimin e detyrës. Dhe lejohet kontrolli banesës, në kundërshtim flagrant me nenin 202 kodit A, ka një nen që ka shtuar ndryshimet e mëdha që janë bërë në kodin e procedurës penale zonja kryetare, në shtimin e garancive ligjore të procesin penal, ku thuhet me nenin 202 vendimi për lejimin e kontrollit. Vendimi për lejimin e kontrollit duhet të tregojë llojin e kontrollit, personin që kontrollohet dhe gjeneralitetin e tij. Vendimin, vendin, apo banesën objekt kontrolli, e teksoj. Vendin, apo banesën objekt kontrolli. Pra ndahet vendin nga banesa objekt kontrolli. Provat materiale që duhet përmendet dhe sendet që kërkohet, arsyet që lejojnë kontrollin, si dhe autoritetin që të kryetë. Qëta ka ndodhur? Zonja kryetare, në këte vendim janë situar vetëm aktet, momentet procedurale, është filluar thuhet procedimi penal në këtë datë, është vendosur të regjistrohet emri i tyre në këtë datë, është vendosur që të bëhet nga prokuroria akt ekspertimi, është taktuar që studje dhe asgjë tjetër. Nuk thuhet, asnjë nuk përmendet, asnjë element prove, asnjë send që kërkohet në kontrollin e banesës. Banesa është e shenjtë zonja kryetare dhe ka procedura shumë strikte për të kontrolluar banesën. Dhe çfarë thuhet? Vërtet. Dhe çfarë thuhet? A tjetër, banesa. Dhe çfarë bëhet? Policia ka shkuar në orën 12 dhe më tej, në pikën e fundit, çfarë për mua është, nuk di çfarë emri i thuhet, në vendim thuhet që të kryhet edhe tek fashën përcaktuar në orën 26 që përcakton orën 7 deri në orën 20. Dhe çfarë thot nëni 206? Kur bëhet kjo punë? Në nënin 206 kodit të procedurës penale thuhet: kontrolli në një banesë ose në një vend të mbyllur ngjitur me banesën. Pra, edhe në vendet e ngjitura pa pas njerëz aty, thuhet mund fillojë vetëm pas orës 7 deri në orën 20. Në rast të ngushtë, organi procedurës mund të urdhërojë me shkrim që kontrolli të bëhet tej çështë
te këtyre casëve. Qëfar gjëhet të ngutës me ka në rastin konkret dhe njëtë dhe parë? Procedimi ka 2 vjetë që është shiruar. Nuk përsaktuat asë një provë. Po bëj pyetje, po bëj pyetje, ju lutem shumë. Pra nuk ka asgjë të ngushtme, por atë parazitin i hapur, edhe organet akuzës, gjë të cilën patjetësisht e keni vendosur ju, gjë të cilat që tregon se nuk jeni objektive në marrjen e vendimit dhe në bazë nenit 3 të kodit procedurës penale, duhet që gjykata gjykon jep vendimin në bazë provave që shqyrtohen dhe verifikohen sa nxënë, dhe gjykata është e pavarur. Pra nuk mund të kopjoj kërkesën e prokurorit. Dhe, do thoja, ka shkuar policia në shtinë orë 12 duke kërë per orë, para gruës të dy vajzave të personi që ndrojun, dhe zonja kryetare, që ka dërë, e ka marë personin, rejektarën, nga shtëpia, e ka quar në komisariatin nr. 3 policisë Tiranë, e ka mbajtur aty, dhe pasi ka komunikuar me të, ka kontroluar shtinë, ka bërë per orë, s'ka gjeta zë, nuk kam bajt procedurë verbal për të dokumentuar veprimet që bërin në shtëpi, por e ka qenë komisariati nr. 3 policisë. Dhe çfarë bën? Pasi ka komunikuar me telefon me unë di se me tepo, me persona të ndryshme, oficeri policisë ka shkuar dhe ka kontrolluar zyrën. Dëmimin e gjykatës